Mhm. Po Reveka që më thoshte, po ti pse të thonë që filtron? Çfarë filtroje ti brenda? E thash, flirtoja, mama, flirtoja, jo filtroja. Domethënë, se nuk përpiqesha të filtroja mendimet, po kështu u akuzova që flirtoj. Jo, më jo, Anduena, shiko, do jo, mbahem mend. Zakonisht kur dalin nga Bigu nuk vinë më nëpër studio. Kjo është ideja. Po, unë më, jo, jo. nëpër koncerte, po, nuk jam në studio këtu, unë jam në shtëpi, në shumë prive e të tjera e të tjera. Në koncert. Ku je Laert se s'ishe në plan, ku je? Në koncert Je në shtëpi. Po, a, në stup, jo, jo, po nuk jam në studio këtu, unë jam në shtëpi. Ah, okay. Prandaj e thash, domethënë tha Zhejsi, e di pse, na urdhëro, e shikon si është perëndia e çuditshme. Kam, jam vonuar unë ndonjëherë, unë s'jam vonuar, Enida, jam vonuar ndonjëherë? Jo, absolutisht jo. Sot papritur vi me 10 minuta vonesë, edhe... 20, ishe po 20, dakord, dakord, po, po ja 10 reklamat. Edhe është njësoj si ai djali plangprishur që, po që kthehet në shtëpi në fakt, kthehet. Gjithmonë kthehet në shtëpi. Dhe jo, Anduena nuk është si do mbahem mend, A do bëj miliona? Miliona unë nuk do bëj, sepse dihet që nuk janë ca rregulla për shembull që nuk më tek mua nuk interesojnë miliona. Tek te, jo, janë ca gjëra që nuk ngjisin tek unë, nuk janë rregulla, domethënë ca promovime që nuk ngjisin tek unë. Të të sepse të bëj një replikë të vogël. Shumë kurioz më burr se ti. Të bëj vetëm një replikë të vogël, pastaj fut për atë ti. Kur shuaj kuriozitetin. Kurse në dashuri nuk kam pasur fat, e di. Me gjithë e për dashuri. Ke patur më fat se ç'duhet, ky është problemi. Kjo ka qenë e keqja jote.